Në Shqipëri, fushata për zgjedhjet vendore ka hyrë në fazën e fundit dhe më interesante. Përveç kryeqytetit, gara po vazhdon e ecshme edhe në Durrësin Bregdetar, qyteti dytë më i rëndësishëm në vend. Kandidati socialist Vanj Gjushdako po kërkon një mandat të tretë me projekte të reja në emër të vazhdimësisë. Ndërsa opozita kandidon me një zonjë për herë të parë në historinë e qytetit. Demokratia Grida Duma thot se qyteti është keq menaxhuar për shumë vjet dhe tashmë ka nevojë të dalë nga varfëria dhe mungesat. Korrespondenti Liriana Golli bisedoi me dy kandidatët e Durrësit dhe përgatiti këtë material. Durrësi është qyteti i dytë më i rëndësishëm i Shqipërisë. Socialisti Vanj Gjushdako kandidon për mandatin e tretë që të vazhdojë siç thotë punën dhe projektet e deritanishme të zhvillimit të këtij qyteti. Ai e quan veten me fat që e ka përmirësuar në 8 vjet jetën e Durrësit, me të cilin ndihet shumë i lidhur. Mesazhi për votuesit është: ne duam qytetin, jo vetëm unë, por dhe ata e duan qytetin dhe së bashku të bëjmë më të mirën për ta vazhduar në drejtimin e duhur transformimin e qytetit. Ato punë të mira që kemi realizuar për këto 8 vite nuk mjaftojnë. Duhet akoma më shumë. Për herë të parë në historinë shumë shekullore të këtij qyteti kandidon një grua për të drejtuar bashkinë. Demokratia Grida Duma tregon edhe ajo për një seri projektesh që do ta përmirësojnë jetën e qytetit të saj të lindjes. Ne do t'ja dalim bashkë në vendin tonë dhe do të fillojmë nga diku, duke filluar nga jeta e përditshme me një plan emergjence për të pastruar dhe për të rregulluar shtëpinë tonë përditshme, që mund ta bëj sigurisht më mirë se sa ajo çka është provuar deri tani. Dhe të ndajmë bashkë të vërteta jo gënjeshtra që na flet puna, se kur puna flet keq, ne s'duhet flasim mbi të keqen, më duhet flasim mbi të mirë. Fal reformës territoriale, Durrësi tani është zgjeruar shumë edhe me komuna me infrastrukturë jo të mirë si Ishmi, Manza, Sukthi, Katundiri apo Rashbulli. Rregullimi i tyre sipas zotit Dako do të ecë paralel me projektet për Durrësin dhe rritjen e cilësisë së jetës së banorëve në çdo cep që ata jetojnë. E kemi kaluar problematikën me biznesin e vogël. Ja kemi dhënë gjitha mundësitë gjatë këtyre 8 viteve dhe kemi një bashkëpunim të mirë dhe të suksesshëm me gjithë sipërmarrësit e vegjël. Problemi jonë është rritja ekonomike në përgjithësi. Dhe sot, qoftë të quajmë biznes të vogël, ne do të quajmë fermer të vegjël. Duhet mbështesim fermerin e vogël për të patur mundësi zhvillimi, sepse ata janë të vetpunësuar dhe të shtojnë numrin e punojësve dhe me familjarët apo me njërës të tjerë për të fundu punë. Por, profesoresha Grida Duma thotë se Durrësi kanë betur një qyteti varfër nga emigrojnë prej 20 vjetësh shumë të rinjë, edhe pse zoti me bujari i ka dhuruar pasuritë mëdha natyrore dhe banor të mrekullushëm. Si pasaj, projektet e zhvillimit duhet ecin paralel me planet e emergjencave ku është zhytur qyteti për shumë vjetë. Ne sot duhet flisnin për gjëra shumë herë më të mira se sa vetëm ringritja bazike e qytetit, sepse vuan sot nga gjëra shumë bazike. Vuan nga mungesa ujit, vuan nga mungesa infrastrukturës, vuan nga mungesa e pastrimit kanalizimeve, vuan nga mungesa e planifikimit urban dhe ndërkohë janë rrugë të shkatruara, janë ambiente qytetare të cilat brenda pallateve vuajnë sikur të ishte një vend i Afrikës. Në këtë kuptim, qyteti kërkon plan emergjence. Ndërkaq midis projekteve të socialistëve është edhe çelja e një parku industrial në Durrës, një zonë lirë ekonomike pranë portit për industritë më dha që do të prodhojnë për eksport, ku pritet të punësohen mira njerëz. Sipas zotit Dako, numri punonjësve atje pritet të jetë shumë i madh. Në qoftë se do të bëhet realitet ky projekt kaq i madh që ne shpresojmë. Qeveria ka përcaktuar zonën, bashkia i ka dhënë mundësi për 480 hektar truall tok për të ndërtuar zonën e lirë, ne jemi të bindur që pas përfundimit atij projekti, jo vetëm dursakët, vetëm ata njerëz që nuk do duan punë, po vende pune do të ketë edhe për qytetarët e tjerë që janë afër Durrësit. Porti detari i Durrësit është trajtuar gjithmonë si port industrial që administrohet nga qeveria qendrore. Zonja Duma synon që t'i jap portit edhe një status turistik që ta administrojë pushteti vendor, duke krijuar edhe një burim të ri fitimesh për bashkinë. Pjesa e tij turistike duhet të jetë menaxhimin e bashkisë Durrësit. Ashtu siç do të shpresoja që në vitet në vijim, në dy vitet në vijim, të binim në një marrëveshje që edhe muri i portit nuk duhet ekzistonte më dhe qyteti duhet hapej drejt detit dhe duhet shkonte drejt zonës ekonomike me normalitet, jo drejt zonës ekonomike sikur ajo të ishte embargo. Por edhe pa hequr murin e portit, minimalisht në shkurtimin e tij ne do të nxjerrim portin e peshkimit në dritë, sepse kjo është e bëshme që në momentet e para, por gjithashtu do të prodhojmë edhe atë që është kompartimenti apo markata e peshkut, që duhet jetë dhe pika qendrore e furnizimit me produktet detare të gjithë Shqipërisë. Një nga problemet më të mëdha të ekonomisë shqiptare në tranzicion është se taksat nuk përdoren në atë fushë për të cilin janë mbledhur. Zoti Dako thot nga përvoja 8 vjeçare se një metodë e mirë e përdorimit të taksave është buxhetimi me pjesëmarrje, ku në dialog transparent me komunitetin, bashkia cakton zona
zonat ku do të kryen investimet. Ne investojmë në zonat të cilët ka më shumë banor, në cilët ka më shumë biznese, pra do të thotë që investimet nuk përfituesit janë më të mëdha. Pra do të thotë që investimet tona janë të përqendruara atje ku sjellin zhvillim. Nuk bën një rrugë ku ka 10 familje, po bëjmë një rrugë ku jetë banojnë 100 familje. Nuk bëjmë një rrugë ku ka 5 biznese, po bëjmë një rrugë ku ka 100 biznese. Por nga ana tjetër, zonja Duma u ka premtuar banorëve në qytet dhe në fshatet përreth se ndryshe nga socialistët që po i ngrejnë taksat, ajo do t'i ul taksat më njëherë dhe tregjet do të monitorohen më mirë. Sipas saj, investime më shumë do të marrin ato zona që do të mbledhin të ardhurat më shumë, por asnjëherë taksat e fshatit nuk do të shkojnë në qytet apo në sjelltas. Nëse ka një njësi, një komunë e cila prodhon më shumë taksa, ajo do të marrë më shumë shërbime, sepse aty qëndron dhe pika e fortë e ekonomisë. Nëse ne nuk i japim dhe rishpërndajmë në të njëjtën mënyrë që i marrim zonave të veçanta, rrezikojmë dështimin e tyre dhe rishpërndarja pastaj është përsëri e dështuar. Unë besoj që duke marrë më shumë nga zonat që japin më shumë dhe duke i dhënë atyre më shumë, sigurisht do të mbetet gjithmonë diçka për atë. Fatmirësisht jam e djathtë par excellence në këtë kuptim. Durrësi është një nga qendrat me qytetërimin më të lashtë dhe arkeologjinë më të pasur të Shqipërisë, i rrethuar me një kuror kodra shpjellore dhe një bregdet ranor të admirueshëm. Zyrtarisht Durrësi ka 178.000 banor, por aktualisht në të jetojnë 268.000 vet. Një numër jo i vogël banorësh jetojnë në të zezë, punojnë në të zezë, në mesin e varfërisë dhe vështirësive të shumta të mbijetesës. Për Zërin e Amerikës.